Hashim tha që Ivica Dačić, që në vitin 2014 ishin në krye të qeverisë së Kosovës së Serbisë, kanë qenë të nominuar për çmimin Nobel për paqe. Me ta u nominua dhe ish përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme dhe siguri Catherine Ashton. Kjo krejt për faktin se treshja arriti për herë të parë të nënshkruaj marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë të 90 prillit të vitit 2013. Nga tetori i vitit 2012 deri në fund të vitit 2013, dy kryeministrat ishin takuar jo më pak se 20 herë. Treshja nuk e mori çmimin Nobel, por mbetën në histori, nga se nënshkruan atë që u konsiderua si marrëveshje që shënoi pikëthese drastike mes të dyja shteteve. 3 vjet pas nënshkrimit, marrëveshja nuk ka gjetur zbatimin e duhur. Pjesë e marrëveshjes ishte edhe krimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, por edhe zhbërja strukturave paralele në veri. Krimi i asociacionit u kundërshtua nga partitë opozitare, me arsyetimin se po krijohet një sistem i tretë në vend. Edhe në veri të vendit përkundër integrimit të ish-mbrojtjes civile në institucionet e Kosovës, vazhdon të funksionojnë struktura paralele të financuara nga Serbia. Qeveria ka insistuar vazhdimisht në shtrirjen e sovranitetit në veri të vendit, madje i pari ekzekutivit gjatë së martës ka deklaruar se nuk do të arrijnë marrëveshje tjera me Serbinë pa zhbërjen e strukturave paralele. Ai këto komente i bëri gjatë vizitës në komunën e Shtimjes. Janë disa marrëveshje të cilat kanë mbetë akoma pa implementuar sepse implementimi nuk po shkon shumë lehtë. Është çështja e kodit telefonik që është në vazhdim sipër, është çështja e energjisë që është pashtu në vazhdim sipër, është çështja e urës mbi Ibër që e povonohet në fillimin e punimeve, edhe çështja e zhbërjes së gjitha strukturave paralele, cilën ne do ta akuzojmë me marrëveshjet tash. Por për dialogun me Serbinë, kryeministri ka kërkuar dhe bashkëpunimin e opozitës, që vazhdimisht ka kundërshtuar këtë proces. E presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e ka kujtuar marrëveshjen e nënshkruar vetë përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Thaçi që kishte paralajmëruar ridizajnimin e dialogut mes dy shteteve përmes këtij postimi ka thënë se është koha që dialogu të bëhet më dinamik, të rritet efikasiteti në implementimin e marrëveshjeve dhe të kalohet nga procesi normalizimit të raporteve në pajtim mes shteteve dhe popujve. Edhe pse marrëveshja në 90 prillit e konsideron rrugë për pajtim mes dy popujve dhe shteteve, ka një varg kushtesh për shtetin fshin. Ndonse i kemi kthyer syt nga ardhmja, më e mira për popullin dhe shtetin, ne asnjëherë s'do të harrojmë sakrificën në për të cilën kemi kaluar. Për të siguruar që ardhmja jonë nuk do të kërcënohet nga e kaluara, duhet që normalizimi dhe pajtimi të ndërtohet mbi drejtësi për të gjitha viktimat dhe të zbardhet fati i pagjeturve, ka thënë Thaçi në Facebook. Dialogu mes Kosovës së Serbisë filloi në mars të vitit 2011. Marrëveshjet e para që u nënshkruan në korrikun e atij viti kishin të bënin me lëvizjen e lirë dhe regjistrat civil. You would say that, Paul.